bën me lëmë pak sa ty, një minutë, një sekond, 10 sekonda. Po, be, Shpejt 10 shumë sekonda, të lutna. Hajde. Para se me marrë pjalla kryesore e ushqimit, Okej. po duhet ta kallzu surprizën tash. Hajde. Po le more mos ha. Po hajde që të kallzosh ti unë e ha, se Uj sholla, unë zënë s'më një madh. Që shpirti jam, do me thonë, s'po më Oh! zënë një madh apo më rrugë. Do me thonë, surprise. Që i ka bë më po kollesh? Wow. Para 3 vjetë, më ka No, thonë, para 3 e, vjetë. ke majt men, apo aja hajgore, më konë, se që s'm ka pëlqy. Cila është, cila është, veç një minutë, cila është. Që kjo? Që to e kthente, ma jep mu, s'ka pëlqy. Jo. Ose hajt leje. Edhe do me thonë ta kom blej qëto shpirti jam, masi... Po normal që më ka pëlqy, amo ju me po qaq qaq keqe, se normal më pëlqen. Wow. Këse kom prit valla. Serioz? Pasha zotin. Ty bën e kryt se kam, ho, për romantik, po E që unë unë gjesh do, se unë shën e qe. di jo në, hiç mos planin. Jo mëre, qëto. Çdo çaj bën, a fejo ma martohem. Kjo është premtim i dashnis. Premtimi dashnis? No. Urime shpirti jam, e gëzosh më lloj më e mira prej krejt, ha. A kam shije? Kallzo drejt. I shumë e mirë me diamant. Ma thash, I faleminderit. shumë tepër kam qef, vis një herë me ma bo një dhuratë. Sa pse thyt? A bi thyt? Pisi kesh, pisi kesh. E gëzosh. Faleminderit. Shumë. Love you.